Në plot 31 zonat rrethit të Korçës pritet të gërmohet përgjetjen e eshrave të ushtarëve grek të rënë gjatë luftës italo-greke. Shifra konfirmohet zyrtarisht nga publikimi i këtij dokumenti të Ministrisë së Brendshme, sipas të cilit vetëm brenda në qytet do të ketë 3 pika gërmimi, në parkun Rinia tek ish trikotazhi, si dhe në afërsi të tregut Fruta Perime. Por vetë përfaqësuesit e bashkisë së qytetit Jug-Lindor shprehen se ata kërkojnë të gërmohet vetëm në një pikë. Kemi pasur një letër këmbim me Ministrinë e Brendshme në lidhje me zbatimin e marrëveshjes. Pika e fundit, e cila është lënë, pra është kërkuar për të realizuar këtë gërmim, ka qenë në një zonë në afërsi të pazarit të Korçës. Por historianët e qytetit e shohin me ambim marrëveshjen për gërmimet. Sipas Nedai Thellimit, në qytetin e Korçës nuk ka pasur asnjëherë varrezat e ushtarëve grek. Nuk është zhvilluar as edhe një betejë në qytetin e Korçës që si rjedhoi të ketë devare në këtë drejtim, sepse via e parë e frontit u zhvillua në Gramos. Italianët u torroqën edhe krijuan vijën e tyre të dytë në Mokër. Në qarkun e Korçës u zhvilluan vetëm në zonën e Pogradecit, në frontin e dytë që organizuan italianët. Vetëm në fshatrat e komunës Moglis do të gërmohet në 18 vende, ndërsa në 3 të tjera në komunën Drenov. Harta e kërkimeve përfshin edhe fshatrat Pojan, Voskop, Pirk, Gor dhe Liqenas.